Grevë para pezullimit të ligjit për paga për ditën e sotme paralajmëruan edhe institucionet e arsimit. Në shumicën e institucioneve arsimore u mbajt greva 2 orëshe, tregojnë raportet nga tereni. Edhe sindikata e bashkuar e arsimit që e organizoi këtë grevë 2 orëshe, njoftoi se greva u mbajt në shumicën e shkollave. Mirë po jo të gjitha shkollat ju bashkuan grevës. Së paku në 15 shkolla nuk u mbajt greva me kërkesën që nga ky muaj të nisë zbatimi i ligjit të pagave, e caktuar para pezullimit të ligjit të pagave nga gjykata kushtetuese një ditë më parë, e që krijoi një situatë të re. Shkolla filore Fajkonica ishte ndër shkollat e cila nuk ju përgjigj kërkesës së sindikatës së arsimit për grevë. Nxënësi Jorik Ibrahimi tha se mësimdhënësit ju kanë thënë atyre që të shkojnë në shkollë. Mu nuk pengojnë shumë, se veç 2 orë të para, po që u konë para një viti ajo greva 2 javë në ha dëmtu shumë, se edhe në hanë shkurtu pushimet verore. Të pakënaqur me grevat që po organizohen nga sindikata arsimit u shprehen edhe prindërit. Mënyra më e mirë sipas zbashut kishte me qenë që më organizu protesta po jashtë orarit mësimor. Edhe vetë ju kisha bashku, se me të vërtetë është një farë krize, një farë ju kisha dhënë edhe suport për orën e mësimit më smingut, se nuk bën, se me të vërtetë edhe rezultatet e PISA-s na tregon se ka jemi me arsim. Tash edhe këtu, që ve di ku mi gjithë gjithat motivim, qysh mi motivu në fmit tonë mas pari për me vaju shkullimin. Kryetari sindikatës së bashkuar të arsimit Rahman Jasharaj, tha se greva u mbajt pothuaj se në të gjitha institucionet arsimore. Greva vlerësohet si shumë unike, sepse mbi 98 më shumë përqim të institucionet kanë qenë me greve në dyurshe, që ne kemi qujtë greve para lajmëruese, dhe këto aktivitete po i zhvillojmë tashëm bashkëpunim të ngushtë edhe me Federatën e Shëndetësisë. Jemi në kontaktet vazhdueshme edhe me Federatën e Policisë që kemi mbështetje morale për momentin. Jasharaj theksoi se javën e ardhshme do të mblidhet këshilli drejtues i kësaj sindikate për të vendosur për hapat në të ardhmen. Jemi në situatë gojë të keqe nga se ne as nuk e orientojmë ndonjë veprim kundër kushtetuesës, se ajo ka obligime dhe autonominë e saj, mirë po ky veprim juni ishte për të treguar zhgënimin ndaj institucioneve të cilat 2 vjet kemi punuar me ligj, 9 muaj na janë premtuar pagat me ligjin e ri dhe ja ndodhi që brenda 2-3 ditëve të rënohet e tërë kjo punë. Kërkesat i ka përkrahur edhe sindikata e policisë së Kosovës, por policëve nuk ju lejohet greva.